32 vjeçari Igor Vovkovinski, njeriu më i gjatë në Shtetet e Bashkuara, ka vdekur në Minnesota. Familja e tij ka thënë se Vovkovinski, i lindur në Ukrainë, vdiq nga sëmundjet e zemrës në klinikën Mayo në Rochester. Nëna e tij Svetlana, një infermiere në Mayo, fillimisht postoi për vdekjen e tij në Facebook. Igor lindi si një fëmijë që kërkonte trajtim pasi pati probleme me tumorin. Ai u bë njeriu më i gjatë i Shteteve të Bashkuara me 2 metra e 34 cm. Vëllau i tij i madh, Ole, nga Brooklyn Park, ka thënë se Igor ishte një njeri i famshëm kur mbriti nga Ukraina për shkak të madhësisë së tij. Por Ole tha se ai do të kishte preferuar të kishte një jetë normale se sa të njihej. Igor u shfaq në The Dr. Oz Show dhe u thirr nga presidenti Barack Obama gjatë një tubimi të fushatës në vitin 2009, kur presidenti e vuri re pranë skenës të veshur me një bluzë që shkruante mbështetësi më i madh i Obamas në botë. Kur ishte 27 vjeç, Igor udhtoi në New York dhe u shpall personi më i gjatë në Amerikë nga një gjykatës i rekordeve Guinness.